të imamëve që t'ju drejtohet juve misafir të nderuar me një fjalë përshëndetëse. Zotriu, kolegi nderuar, hoxha i nderuar, Latifullah Efendi Baki. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الخلق محمد طه الأمين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على خطاه ودربه إلى يوم الدين. Falënderimet I takojnë Allahu Gjellëshanu fuqiplot, salavatet, selamet për shëndetjet tona për zemërta, qofshim bil Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër dhe mbi çdo besimtar që ndjek udhën e atij të drejtë. I nderuari imam I qendrës kulturore dhe islame në Vintetur, Efendiu I nderuar Ismail Efendi Alili, e nderuara kryesi, të nderuar hoxhallar, hafizler dhe pjesëmarrës në këtë tubim, të nderuar të pranishëm të xhamatli. Kam nderin dhe kënaqësinë e veçantë që të jem sot në mesin tuaj në këtë koncert islam dhe më lejoni që në emrin tim personal dhe në emrin e Unionit të Imamëve Shqiptar në Zvicër dhe në emrin e kryetarit të Unionit Magistër Nehnat Efendi Ismaili dhe në emrin e xhamisë time, Xhamia Lensburg, ku aqe unë e shërbej, që ju përshëndes të gjithëve në përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhe ju uroj për këtë organizim madhështor, në të cilin në realitet dëshmon sinqeritetin, durimin, vullnetin dhe punën e palodhshme të këtij xhamati në krye me kryesinë dhe imamin. Zoti ju ndihmoft dhe ju bekoft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falenderojmë përfaqësuesin e Unionit të Imamëve në Zvicër, pjesëmarrja e tyre son të na respektojnë edhe si qendër, po edhe gjithë juve të pranishmit. Tani më lejoni të ftoj nxënësit e mësimit me një ilahi, si urdhëron. Bushën zemrën me iman, merlen zofëlla Kur'an, se kjo është dritë e nur, I vetmitin I pranur, se kjo është dritë e nur, kur dëgjosh vallë ezan, merr abdes e fal namaz, shpëto vetën ti Allah, në hiretin këtë dunja, shpëto vetën ti Allah, në hiretin këtë dunja. Pa Islam s'ka
Falenderojmë këta bilbila të qendrës tonë dhe nisim. Tani të nderuar, ashtu siç e kemi paralajmëruar, kemi edhe ligjërat në temë Islami, fe e paqes dhe tolerancës. Me temë të vazhdojë zotëri Muhamet Sitari. Ai u lind në Shkodër në vitin 1978, ndërsa në vitin 1993 udhton drejt Damaskut të Sirisë, ku kryen shkollën e mesme dhe të lartë. Duke u diplomuar në Fakultetin e Thirrjes Islame, pas mbarimit të studimeve emërohet mësues i mësim besimit dhe i gjuhës arabe në medresen Haxhi Sheikh Shamia, sikurse shërben edhe si vaiz hatib në xhaminë e Tophanës. Ka një aktivitet të gjerë botuese shkencor në revista e gazeta, pjesëmarrje aktive në konferenca, simpoziume dhe aktivitete të tjera fetare dhe shkencore brenda dhe jashtë vendit. Është autori disa botimeve, monografi, si dhe redaktori disa librave. Aktualisht është mifti i Shkodrës. Sonte me ne, zotëri Muhamet Sitari. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Burim Berisha, selamu alaikum. Salam. Nxomë që të pashta për shinema. Bismillahirrahmanirrahim. Të gjitha falenderimet e plota dhe madhështia absolute i takojnë vetëm Allahut të madhëruar, të Zotit të vetëm të gjithësisë. Salavatet dhe selamet mate për zemërta, je dërgojmë sonte në këtë natë, e në çdo ditë, e në çdo natë të jetës tonë, zotërisë së bijve të Ademit, Hazreti Muhammedit alayhi salatu wassalam, që e dërgoi Zoti i gjithësisë, mëshirë dhe udhëzim për gjithësinë. E falenderoj Allahun e madhëruar, Zotin e vetëm të universit, krijuesin e njeriut nga asgjaja, lartësuesin e tij në gradet më të larta të afrimit dhe komunikimit në mallin e tij, subhanahu wa ta'ala, aq sa për udhëzimin dhe këshillimin e tij dërgoi pejgamber të panumërt në historinë e shekujve të njerëzimit. Zbriti shpallje të shumta hyjnore që njeriu të jetojë në harmoni dhe paqe me veten, me Zotin, me tjetrin, me natyrën, me